Përshëndetje gjithë ju të shenjës së luanit. Atëherë, mirë se vini në kanalin Astro Tarot. Sot do bëjmë parashikimin për vitin 2026 për shenjën tuaj. Ju uroj një vit sa më të mbar, të gëzuar dhe të lumtur për gjithë ju. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe të gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju ftoj të ndiqni dhe videot e kaluara të këtij kanali, videot e muajit nëntor sepse janë postuar, videot e javës, por dhe video me tema për dashurinë. Atëherë, shenja e luanit është një ndër shenjat më me fat të vitit 2026. Por kur themi që jeni shenjat më me fat, nuk do thotë se nuk do ketë vështirësi dhe sfida. E rëndësishme është që gjatë këtij viti ju të shfrytëzoni mundësitë që do t'ju jepen, sepse keni Jupiterin, planetin e Jupiterit, që është planeti i fatit, do ta keni në anën tuaj në çfarëdo lloj situate që ju të keni. Gjithsesi, është një vit i magjishëm në lidhje me ju. Ju do jeni në qendër të këtij viti. Por gjithsesi është shansi juaj për t'i kthyer sfidat që do keni gjatë këtij viti në arritje, por dhe pengesat që do t'ju dalin në mundësi. Ju jeni gati të dilni në skenë dhe të merrni vëmendjen që vërtet ju meritoni gjatë vitit 2026. Gjithsesi, unë do filloj me tarotin. Dhe fillojmë në lidhje me muajin e parë, ku jemi në energjitë shenjave të tokës. Ata që kanë ascendenten ose hënën në shenjat e tokës mund të përfshihen më fuqishëm te kjo energji. Ju shoh që do jepni dhe do merrni gjatë muajit janar. Ju mund të jepni të merrni me një person, të shkëmbeni mesazhe, flasim për gjithë ata që janë të dashuruar, ose mund të futeni në një njohje dhe të shkëmbeni me këtë person mesazhe, ndoshta nga afër ose edhe nëpërmjet internetit. Ndërsa për një pjesë tjetër, shoh që do vendosni një lloj ekuilibri në marrëdhëniet tuaja me fëmijët tuaj në shtëpinë tuaj, por ndërkohë do merrni disa para dhe ju mund të keni pagesa të ndryshme gjatë muajit janar, mund të jetë pagesa një kredie, likuidim faturash, dhe ashtu si do t'i merrni këto para, ashtu dhe do t'i jepni. Është një muaj ku do më tepër përfaqëson atë anën tuaj ekonomike. Gjithsesi, edhe pse do jeni në këto situata, ju shoh që ju do mundoni të vendosni një lloj ekuilibri si në jetën e përditshme, në punën tuaj, por dhe nga ana ekonomike, ose në situata të ndryshme që mund të keni. Dhe vazhdojmë në muajin e dytë, jemi përsëri te energjia e shenjave të tokës. Dhe ju shoh, më falni, jemi të energjia shenjave të zjarit. Shoh që ju do arrini të stabilizoni situata të ndryshme që do keni në muajin shkurt. Është një muaj stabiliteti. Në lidhje me personat që janë në një njohje, që do futen në një njohje në muajin janar, ose të gjithë ata që janë në njohje, ju do arrini të keni një takim me këtë person, por dhe do stabilizoni njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Shoh një festime gjatë muajit shkurt, por ndërkohë do hidhni themelet forta me personat që keni në jetën tuaj. Një stabilitet në marrëdhëniet tuaja, do stabilizoni situata të ndryshme që keni me fëmijët tuaj. Në rastin tjetër mund të jetë edhe që ju mund të stabilizoni punën tuaj deri në muajin shkurt. Ndërsa për disa të tjerë shoh një fitore, një sukses në lidhje me ju, por dhe një stabilitet dhe festime. Mund të jenë festimet në familje, me të dashurin tuaj, të gjithë ata që janë në njohje, ose festime në shoqërinë tuaj, por gjithsesi është një muaj fantastik ku ju do arrini të stabilizoni çfarëdo lloj situate që keni në jetën tuaj, si në lidhje me punën, por dhe nga ana ekonomike. Shoh që do keni një komunikim më të mirë me familjarët tuaj gjatë muajit shkurt, por do përdorni edhe një mënyrë më paqësore në lidhje me këtë, ose edhe në marrëdhëniet tuaja. Dhe vazhdojmë në muajin mars. Në muajin mars jeni në energjinë tuaj.
Dhe kemi diellin këtu, ju do keni shkëlqim, do keni sharm, do jeni për gjithë ata që janë të dashuruar, shoh që do ndjeni shumë mirë me personin që do keni në jetën tuaj, në njohjet, lidhjet ose marrëdhëniet. Por gjithsesi ju do jeni shumë të magjishëm në muajin mars. Një energji e jashtëzakonshme, një shkëlqim, një sharm, por ndërkohë do jeni dhe shumë të lumtur. Do jeni të lumtur në njohjet që ju keni, në lidhjet, në marrëdhëniet tuaja. Në rastin tjetër, ju mund si shikoni dhe gjërat më qartë, në lidhje me gjithçka, sepse në momentin që ju të harrini të stabilizoni në muajin shkurt situatat, në muajin mars ju do të filloni që gjërat të shikoni qartë, por do dalin dhe gjërat në sipërfaqe, do dalin si në dritën e diellit, ku ju do të shikoni më mirë çfarë do lloj situate. Mund të jenë situata në dashuri, mund të jenë situata në familje, në shtëpinë tuaj, me fëmijët tuaj, ose në rastin tjetër shoh që mund të ketë dhe një lindje fëmijësh gjatë muajit mars. Për disa të tjerë do keni një shkëlqim në punë. Ju ndoshta do vezulloni në punë, por dhe nga ana ekonomike. Shoh që gjërat do jenë shumë mirë. Është një muaj fantastik. Dhe në muajin prill, kalojmë te energjia e shenjave të zjarit. Ju jeni vetë energji zjari. Dhe kemi shumë fort energji zjari gjatë fillimit të vitit. Ju do keni shumë pasion gjatë fillimit të vitit në bërjen e gjërave, por dhe në dashuri. Dhe ju dëshironi të investoni te ky person që do njihni, sepse ju shoh me shumë pasion dhe dëshironi të investoni këtë pasion që keni dhe këto emocione që keni në lidhje me një dashuri. Ndërsa për pjesën tjetër, ju mund të jeni duke investuar te fëmijët tuaj, te vetja juaj, ose për një pjesë tjetër te vendi punës, mund të dëshironi të shtoni të ardhurat tuaja gjatë muajit prill, ndoshta duke bërë një punë të dytë, duke kërkuar një ritje rroge ose diçka tjetër. Gjithsesi është një muaj ku do mendoni se si të investoni në shtëpi, si të investoni te fëmijët, si të rrisni të ardhurat tuaja, një muaj fort ekonomik, por edhe si të investoni në lidhje me një biznes, me një aktivitet, ose në lidhje me të investoni në lidhje me studimet, në lidhje me trajnime të ndryshme e shoh. Mund ta merrni të gjitha llojet e situatave. Dhe nga muaji prill kalojmë në muajin maj. Jemi përsëri në energji zjari, jemi te energjia e shenjës së dashit. Dhe këtu e kemi më tepër me hënën e plot shoh. Ju mund të keni dhe ascendenten ose hënën, dhe te kjo shenjë mund të keni hënën, te shenja e dashit, dhe ata që kanë hënën në shenjën e dashit shoh që do përfshihen më fort te kjo energji, ku ju do merrni iniciativa të ndryshme. Mund të jenë iniciativa në lidhje me dashurinë. Ju i keni investuar te ky person dhe dëshironi të hidhni hapa para në lidhje me njohjet që keni, ose lidhjet ose marrëdhëniet tuaja. Do jeni shumë mbrojtës ndaj familjes tuaj, do jeni ju shoh më autoritar gjatë këtij muaji, por ndërkohë do keni dhe kontrata të rëndësishme. Mund të jenë kontrata pune, mund të jenë kontrata martesore në një rast tjetër, për disa të tjerë mund të jenë kontrata shtëpie, kontrata pune për largime jashtë shtetit, ose nga një qytet në një qytet tjetër, por ju shoh me iniciativa, por dhe me kontrata të ndryshme gjatë muajit maj. Është një muaj vërtet fantastik, edhe muaji maj në lidhje me ju. Ju shoh që do keni shumë pasion, do jeni shumë karizmatik gjatë këtij muaji. Dhe vazhdojmë, dhe këtë mund ta merrni dhe në çështje dhe në situata të ndryshme, sepse disa prej jush mund të kenë lidhje me shtetin, shoh këtu. Me situata të ndryshme që mund të keni lidhje me shtetin. Dhe ju do merrni iniciativa ndoshta për të çuar gjërat para, ose për të hapur rrugë të reja në lidhje me institucione shtetërore, me shtetin. Disa prej jush mund të kenë lidhje me karrierën e tyre, ku shoh që do pozicionoheni shumë mirë në lidhje me karrierën. Dhe kalojmë në muajin korik. Maj qershor, më falni, kalojmë në muajin qershor. Në muajin qershor shoh që disave prej jush do t'ju mungojë një dashuri.
ose një person, ju mungon një person, të gjitha ata që janë single do jenë duke menduar që ju mungon një dashuri, dhe jemi të energjisë shenjave të tokës këtu, se nuk e thamë, dhe këtu do ndikojnë më tepër ata që kanë ascendenten ose hënën të shenjat e tokës. Dhe ju shoh që mund t'ju mungoj ana ekonomike, mund të shpenzoni shumë para, sepse shoh që merrni iniciativa, mund të bëni dhe blerje të ndryshme gjatë muajit maj dhe në muajin qershor ju shoh që ngeleni me pak para. Gjithsesi një pjesë prej jush do ndjeni të lodhur, sepse shoh që është një vit me shumë pasion, ku gjërat vërtet do t'i bëni me pasion, do jeni gjithkohës në lëvizje ju shoh. Dhe në muajin qershor aty do ndjeni të lodhur. Mund të ndjeni të lodhur fizikisht, por duhet keni kujdes dhe me shëndetin tuaj gjatë muajit qershor. Mund të bëni një kontroll mjekësor ose një check-up ose diçka tjetër për të parë anën tuaj shëndetësore, por që është shkaktuar më tepër nga lodhja fizike, sesa nga lodhja psikologjike. Është një muaj ku ju ndoshta do shpenzoni dhe shumë, do lodheni dhe shumë, si në lidhje me shtëpinë, me familje, me fëmijët tuaj, dhe kjo gjë do t'ju bëjë që ju të ndiheni të lodhur, por mund të shpenzoni të ndiheni në mungesa parash, por edhe në mungesë të një personi. Mund të keni një person që jeni shkputur, një person në distancë, ose ndoshta një person që ju ka krijuar lodhje, por edhe pse ju ka krijuar lodhje, përsëri ky person ju mungon. Dhe vazhdojmë në lidhje me muajin korik. Në muajin korik jemi të energjisë shenjave të ajrit, dhe këtu do ndikojnë më tepër ata që kanë ascendenten ose hënën shenjën e ajrit, që ndikojnë më fuqishëm. Ju shoh që keni marrë eksperienca të ndryshme, si në lidhje me dashurinë, me njohjet, lidhjet që mund të keni pasur, dhe kjo gjë do t'ju bëjë që ju të përdorni më tepër logjikën në njohjet ose lidhjet tuaja, nuk është se do përdorni zemrën. Ndërsa për një pjesë tjetër, në lidhje me marrëdhëniet tuaja, do jeni shumë të prerë, do tregoni pak të ftohtë në marrëdhëniet që keni. Ndërsa për disa të tjerë shoh që mund të keni të bëni me institucione të ndryshme shtetërore, me gjykata, prokurori, dokumenta të ndryshme. Ju mund të bëni dokumenta për zhvendosje, dokumenta makine, dokumenta shtëpie, por do keni lidhje me institucione, mund të jenë private ose shtetërore. Ndërsa për një pjesë tjetër ka lidhje me studimet, por dhe nga ana shëndetësore. Është një muaj ku ju do tregoni shumë mençuri në bërjen e gjërave, si në lidhje me dashurinë, me punën, me institucionet, me anën ekonomike, por dhe në lidhje me situata të ndryshme që do keni gjatë muajit korik. Dhe kalojmë në muajin gusht. Në muajin gusht ju shoh në një pozicion mbretëror, në një pozicion më të favorshëm, jeni duke menduar shumë fort në lidhje me një person, me një dashuri, dëshironi që të shkoni drejt këtij personi, ndërsa për një pjesë tjetër do mendoni në lidhje me marrëdhëniet tuaja, në çift, me familjen, me fëmijët tuaj, me shtëpinë. Ndoshta ju jeni duke menduar shumë fort për anën ekonomike gjatë këtij muaji, por ndërkohë për një pjesë tjetër mund të jetë dhe një person që ka eksperienca pune, do t'ju japi disa këshilla në lidhje me anën ekonomike, ose në rastin tjetër mund edhe t'ju ndihmojë ekonomikisht. Gjithsesi, është një person që ka eksperienca pune, ju këshillon, edhe mbretërit marrin këshilla, kështu që ju do merrni këshilla nga një person. Për një pjesë tjetër mund të jeni në një pozicion të favorshëm ekonomik. Ju mund të çojnë në detyrë, në karrierën tuaj, të fitoni një pozicion më të mirë pune për një pjesë tjetër. Por gjithsesi është një muaj ku ju do mendoni shumë rreth anës ekonomike, rreth financave tuaja, si t'i menaxhoni financat, si t'i shpenzoni ato, sepse shoh që një muaj më përpara do ndjeni mungesën e parave, ndoshta ju shpenzoni shumë dhe kjo gjë do t'ju fusi në regjim kursimi ose që ju të arrini të menaxhoni të ardhurat tuaja gjatë muajit gusht. Ndërkohë është një muaj pushimesh,
ju do mendoni dhe në lidhje me shpenzimet e pushimeve që do bëni gjatë muajit gusht, por gjithsesi ju shoh që do t'ja kaloni shumë mirë në muajin gusht. Është një muaj fantastik. Dhe kalojmë në muajin shtator. Në muajin shtator ju shoh në dilema. Një pjesë prej jush mund të jeni midis dy personave. Një pjesë tjetër mund të jeni midis punës dhe familjes. Mund të jeni midis punës dhe fëmijëve tuaj. Ose mund të jeni midis dy situatave ekonomike. Në rastin tjetër mund të keni dy shpenzime, dy situata ekonomike ku kanë shpenzime, njëra është me emergjente, tjetra edhe tjetra është emergjente, po ju duhet të bëni një pagesë dhe do jeni duke menduar se çfarë të bëni në lidhje me këtë gjë. Ndërsa për një pjesë prej jush mund të jeni dy situata të ndryshme që kanë lidhje me shtëpinë, me familjen, me institucione shtetërore, me dokumenta të ndryshme, me një zhvendosje që doni të bëni, ose edhe në lidhje me situata të tjera. Por për një pjesë tjetër ju do arrini të vendosni dhe ekuilibra në lidhje me anën ekonomike, ose edhe në lidhje me dashurinë, me një person që keni në jetën tuaj. Dhe vazhdojmë nga muaji shtator, kalojmë në muajin tetor. Në muajin tetor ju shoh jeni te energji e shenjave të ujit dhe këtu do ndikojnë më së tepërmi ata që kanë ascendente ose hënën në shenjat e ujit. Jo se të tjerët nuk ndikojnë, por këta ndikojnë më fuqishëm. Do jeni me sëndrave dhe iluzioneve. Ju në muajin shtator mund të jeni midis dy personave dhe në muajin tetor ju shoh që do filloni të ëndrroni në lidhje me një person, edhe pse do keni shumë oferta në lidhje me dashurinë. Ju dhe kjo do ndodhi me hënën e plot në muajin tetor. Ju mund të dëshironi të mbyllni këto ëndra iluzione dhe për të hyrë në realitet, sepse që të ëndrosh nuk është keq, por duhet edhe të kthesh në realitet për të vendosur një lloj ekuilibri në gjërat që ti do. Ndërkohë, më falni, do keni oferta në lidhje me punën, oferta në lidhje me partneritete, me bashkëpunime të ndryshme, me karrierën tuaj. Dhe kjo gjë do t'ju bëjë që të ndroni rreth kësaj gjëje. Por gjithsesi ju do jeni të fokusuar në një ofertë që vërtet do t'ju tërheqi. Por është një muaj, ju mund të ëndrroni për fëmijët tuaj, mund të ëndrroni në një investim që dëshironi të bëni në shtëpinë tuaj, në punën tuaj. Por ndërkohë për një pjesë tjetër mund të jeni duke ëndrruar për të zhvendosur diku. Për disa të tjerë për të vazhduar studimet ose çfarë studime mund të vazhdoni. Për disa të tjerë mund të ketë lidhje me shëndetin. Jeni ndoshta duke pasur, mendoni për të bërë check-up ose gjëra të ndryshme, për të pasur një shëndet sa më të mirë. Dhe vazhdojmë në muajin nëntor. Muaj nëntor, jemi te energjia e shenjave të tokës. Ju do jeni, do stabilizoni anën tuaj emocionale, do bashkëpunoni me një person që jeni në njohje ose që hyni në njohje, sepse ju shoh që në muajin tetor ju jeni duke ëndrruar rreth këtij personi. Dhe në muajin nëntor ju do bashkëpunoni, ndoshta do keni një takim me këtë person, por do bashkëpunoni dhe në lidhje me njohjet ose lidhjet tuaja. Do arrini të stabilizoni situatat në familje, në shtëpinë tuaj. Do keni blerje të ndryshme, mund të jetë blerja një shtëpie, blerja një makine, ose ju dëshironi të zhvendoseni në një shtëpi tjetër, jeni duke ëndrruar, për një pjesë tjetër për të investuar në shtëpinë tuaj, ndërsa për disa të tjerë mund të ketë lidhje edhe me blerje të ndryshme online që ju mund bëni gjatë muajit nëntor. Gjithsesi, është një muaj fantastik me shoh që merrni dhe disa para, është një shumë e konsiderueshme dhe kjo gjë do t'ju japi, do t'ju bëj pak që ju të ndjeni më të fuqizuar ekonomikisht. Dhe vazhdojmë në muajin dhjetor, që është dhe muaji fund i vitit, por një muaj festash. Ju do jeni duke investuar në një dashuri në fund të vitit, dëshironi, mund të jetë një dashuri që keni investuar më përpara dhe dëshironi të investoni përsëri te ky person. Ndërsa për pjesën tjetër do investoni ndoshta duke bler diçka në shtëpinë tuaj ose të bëni disa ndryshime te shtëpia juaj. Për një pjesë tjetër mund të bëni investime te fëmijët tuaj ose të blini dhurata për fëmijët tuaj.
Ndërsa për disa të tjerë do jeni duke punuar shumë fort, do dëshironi të rrisni të ardhurat tuaja, duke bërë një punë të dytë, duke rritur të ardhurat, por për një pjesë tjetër mund të jeni dhe duke menduar për të kërkuar një rritje rroge. Është një muaj fantastik dhe kjo ndodh përsëri me hënën e plot për gjithë ata që mund të kenë hënë në shenjat e ujit. Ju shoh do jeni edhe shumë emocional, do largoheni nga disa situata të vështira që ju mund të keni pasur në jetën tuaj. Por do t'i lini mbrapa të gjitha këto situata për të marrë një drejtim më të mirë për veten tuaj. Dhe tham, për të investuar në një njohje, për të investuar në marrëdhëniet tuaja, te fëmijët tuaj. Por është një fund viti që ju do bëni një rezume dhe do lini mbrapa çdo gjë të vështirë që mund të kaloni gjatë këtij viti. Edhe pse është një vit me shumë fat për ju, fati do t'ju ndihmojë të jeni në qendër të vëmendjes, të keni atë shkëlqimin e duhur, por do keni edhe ato situatat e vështira ose sfida që do ketë çdo shenjë gjatë këtij viti, por që ju në fund të vitit i lini mbrapa dhe merrni një drejtim më të mirë për veten tuaj. Atëherë marrim dhe një mesazh nga angjëjt dhe shohim se çfarë mesazhi ju japin. Dhe kemi numrin 5 këtu, ju shoh ju do ndryshoni metodë në bërjen e gjërave. Dhe këtu flasim në lidhje me dashurinë. Do ndryshoni diçka në mënyrën se si keni bërë më përpara për të bërë ndryshime ndoshta te vetja juaj në lidhje me metodën ose mënyrën se si ju i bëni gjërat. Do jeni më të organizuar gjatë këtij viti dhe duhet keni kujdes që të bashkëpunoni dhe të bisedoni ose të diskutoni edhe me persona të tjerë. Dhe këtu flasim në lidhje me dashurinë për të biseduar, ndoshta në lidhje me personin ose edhe me shoqërinë tuaj. Ndërsa për një pjesë tjetër në lidhje me gjithçka që dëshironi të bëni për të qenë të organizuar, ju mund të bisedoni me familjen tuaj, me fëmijët tuaj, ose dhe te vendi punës, me kolegët, me koleget tuaja, ndërsa për gjithë ata që kanë lidhje me shoqërinë, ndoshta edhe në grupet tuaja shoqërore ku ju bëni pjesë. Është një mesazh fantastik edhe në lidhje me ju. Ju përshëndes të gjithëve. Mos harroni shtypni butonin like, bëni subscribe për të marrë sa më shumë video nga ky kanal. Dhe gjithë ata që janë të interesuar për lexime private mund të kontaktojnë në adresën e emailit ose te WhatsAppi. Ju uroj përsëri gëzuar një vit sa më të mbar dhe begat për ju. Atëherë ju uroj dëgjim të këndshëm të kësaj video, dëgjojmë në video të radhës.